Beatrix Ironison che Sharjolon tregova historinë e jetës të kapca pik. Së fundmi, Ariola është vënë në qendër të vëmendjes pasi akuzohet se përdor dramat personale për të fituar më shumë pik në lojë. Së fundmi ka qenë Beatrixi ajo që ka ironizuar viktimizimin e Ariolës, e cila tregon shpesh histori të ndryshme të dhimbshme nga jeta e saj. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Mbrëm të kësa ishi në kuzhinë Donaldi, Meridiani dhe Triksa, kjo e fundit tha, tregova historinë e jetës të kapca pik, duke ju referuar Ariolës. Kujtojmë se së fundmi, Beatrix i është treguar shumë aktive brënda shtëpisë, mbasi e kanë dikuar dhe fakti që këto javë u shpalë si një ndër 5 më të preferuarat. Thank you.